Lidhur me plagosjen e djeshme në qytetin e Fierit, ka detaje të reja. Është arrestuar, ashtu si po e njihni edhe nëpërmjet fleshit informativ, është arrestuar bashkëpunëtori i autorit të kësaj plagosje. Detajet ndërkohë do t'i përcjellë kolegja Valbona Davidi. Valbona, të përshëndes. Kush është bashkëpunëtori i autorit dhe nëse policia ka rënë edhe në gjurmët e vetë autorit? Po, me sa duket policia ka rënë në gjurmë të autorit dhe nga ora në orë le të themi pritet që të kemi arrestimin e mundshëm të tij, sepse duke nisur nga komunikimet përshtyp të minutave të fundit ku bëhet e ditur se policia ka arrestuar bashkëpunëtorin ose le të themi personin që ka ndihmuar që të arratisë autorin e plagosjes së ditës së djeshme, një 49 vjeçar nga Mallakastra. Përveç kësaj, policia ka rënë në gjurmë të automjetit, pra ka sekuestruar automjetin në afërsi të fshatrave të Patosit, dhe në këtë mënyrë mund të bëjë një lidhje se ku është strehuar apo ku ndodhet momentalisht personi i shpallur në kërkim për plagosjen e Dashamir Muçës. Bëhet fjalë për zonën e Mallakastrës dhe Patosit, pra kemi të bëjmë me një korridor të tillë, sepse automjeti është gjetur në një nga fshatrat e Patosit. Policia nuk, burimet tona nuk e saktësuan këtë, por duke pasur parasysh komunikimin tashmë zyrtar të policisë se personi i cili e ka ndihmuar të largohej është nga Mallakastra, lidhja bëhet në mënyrë të tillë, pra që kemi të bëjmë me zonën e Patosit dhe Mallakastrës, diku në një nga fshatrat që kufizohen me Mallakastrën dhe Patosin. Sikur se thash, është një punë që ka nisur që prej momentit të plagosjes së ditës së djeshme të Dashamir Muçës në lagjen 11 janari, një kërkim intensiv i policisë së Fierit. Kërkimet madje kanë shkuar deri në Bregdetin e Semanit, sepse kemi të dhëna dhe nga burimet tona mësuam se ka patur kontrole automjetesh deri në Bregdetin e Semanit, duke pasur parasysh se atje, le të themi në pyllin e Semanit, është një vend i përshtatshëm për personat që largohen apo që kërkojnë të fshihen policisë. Pra ka qenë një territor i zgjeruar, një perimetër i zgjeruar në brenda të cilit është bërë kërkimi për autorin, duke rënë më pas në gjurmët e automjetit pikërisht në një nga fshatat e Patosit, sikurse thash. Kemi të bëjmë me një ngjarje që pothuajse është e zbardhur, mbeten ende të paqarta motivet. Kemi të dhëna për motivet, por gjithsesi ato duhet të presim të saktësojmë nga policia për të parë, për të qenë korrekt në fakt edhe me personat të cilët janë përfshirë apo janë shkak për këtë plagosje, për këtë ngjarje që ndodhi ditën e djeshme. E qartë, Valbona, të falenderoj për gjithçka për çollë, ishim me kolegen e Fierit, Valbona Davidi.